O shqiptari fisnik nuk e nxorin. Këtë rast. Njësësi, nuk... fakti që kryeministri shqiptar ka imunitet. Sa e mbron kjo? Nuk të thret. Nuk të thret. Nuk të thret në gjykat, nuk ngre padinë ndaj tij. Edhe nëse emri, ju të është përmendur në këto 8000 faqe të kësaj dosje. Edhe atje prokurori, domethënë ka imunitet. Atëherë kryeministri shqiptar duhet të jetë i qetë, është imunizuar. I qetë s'është, sepse ai e di çka bën. Ndryshe do nuk është i qetë sepse imuniteti ikën. Imuniteti ikën dhe pamë se iku tigrit, që imuniteti ikën kollaj. Nuk do rigjë thjetën kryeministër. Nuk ta heqë Shtetet e Bashkuara të Amerikës imunitetin. Po Kina, imuniteti hiqet këtu. Imuniteti hiqet këtu. Jo, jo, imunitet. Ajo, në momentin që është kryeministër, do mund të jetë këtu qytetar, kryesekretar i PS-s nuk ka imunitet për në Amerikë. Imunitetin diplomatik si kryeministër. E kuptoj. Për këtu nuk pyesin ata. Do me thënë imunitet diplomatik kryeministër. Por amerikanët kanë arrestuar në Rijegën, do me thënë, në qofë se shkonë... Për ta thëmë pak, kryeministri shqiptar mund të jetë, mund të shpallet non grata nga Amerikanët? Aj, non gratës nuk e diskutoj, e mas e tike nga zyrën e me qëriu, ta them, që pa diskutim. Jo vetëm aji, ka shumë non grata, brunë. Me Berishën ishte që u bë publike. Këta e di, se e kanë përruar, kanë shkuar për të marrë vizë, nuk e shtë dhenë. Fatkesish ka dhe nga media. Por që nuk e mbërë publike, nuk i dim. Po nuk e mbërë publike, sepse janë... Do bëhen? Mendoni se do bëhen? I don't know, do bëhen. Është një drejt... Nuk e si kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës po veprojnë nga dalë, sankcione edhe non grata, edhe në vëndet të tjera të Balkanit. Të them të drejtën, me këto non gratën ata nuk kanë treguar në i forës. Dhe kjo e tregojnë në rast në fundit, kur bë non grata kryetarin e komunës Strugës. Po. Ti eshe sigur që s'ka njëri në departamentin e shtetit ta di se ku bjerë Struga. Natyrisht që non gratën e ka bërë ambasadori ose ambasadori amerikane që është atje. Është një shembull për ne si kryen. Ato është një zyrë, dhe ajo që shefja e zyrës është turko-amerikane që është ka dashamirësi me Shqipërinë, dhe play by the books. Nuk është si shtet bananësh. Por, ne, duke e parë me ftohtësi, në qovë se ti vendos këtë mekanizmin e non gratës, nuk duhet të jesh një krashëm. Korupcioni nuk ka ngjyrë për mendimin tim. Dhe po ti hysht një research thjesht, ato fjalët thuaj se janë njësoj minimi demokracisë dhe për një dikën Nigeri,